Alvisa Čar, rivajza e fundit që u bashkua sezonit të tretë të për Puhën. Hyrja e saj, ndisi me njëherë atmosferën, brenda në studio, ku debatet e para me njëherë filluan të gjendëzë. Alvisës indulti e papritura, një javë që nga hyrja në program dhe ka dy fjalë. Alvisa si duket po del të jetë edhe ndër më të pëlqyrat të këtij sezoni të ri. I menjëhershëm ishte rrëmbimi i vëmendjes së publikut, dhe kjo dokumentohet edhe me fakte. Ndërsa Alvisa ka dy fjalë për gjithë këtë sukses, ajo nëpërmjet një postimi në Insta Story tregoi se tani më ka mbledhur 100.000 followers në Instagramin e saj. Një javë hyrje në për Puhën, 100.000. Faleminderit për mbështetjen e madhe, shkruan Alvisa Charlie.